Blood like winter freezes just like ice. Më mbrëm ma zonja e zotrin, mirë se erdhët edhe sonte në Ardhmja Zhvajs këtu në MCN TV. Është tashmë traditë që të djelave t'i mbyllim ato qastet e bukura të fundjavës e të bëjmë ato bilancet e javës që presim duke pare Ardhmja Zhvajs. E them këtë e bindur në atë që ka ne kemi kohë që e sjellim tek ju miqtë dashur, të një frymëzimi dhe një energjie pozitive e cila shoqëron këtë program nga fillimi deri në fund. Dhe në fakt, nuk është thjesht studio, apo unë, po janë vajzat që ftoj për herë në këtë program dhe që për herë më shumë i shtohen energjisë së mirë, i shtohen motivimit dhe gjithçka që na duhet një të diel në mbrëmje për t'ia filluar javës së mirë. Unë sot ndjehem mirë, madje mjaft mirë, sepse kam dy kolege. Të dyja janë gazetare, nga dy televizione të ndryshme, pra asë njërën s'kemi sot të shtëpis, e shtëpis janë vetë. Në qëllon shpesh të shkojmë dhe të nathrasin kolegët të nathrasin për programe në televizionet të ndryshme dhe realisht është një qasti bukur kur ne shkëmbejmë vetëm ato fjalët e mirësjelljes me njëri tjetrin apo opinionet në për programet ku shkojmë, por nga afër ne shkëmbejmë atë energjinë e mirë të profesionit të njëjtë që na bashkon e që unë dua të them me bindje që mes vajzash është jashtëzakonisht një frymë e mirë mes vajzave të gazetarisë. Do ta shikoni vetë sonte në këtë program se sa mirë do të shkojë. Njëra është një gazetare dhe moderatore sporti. Jemi në fakt edhe në një aktualitet sportiv jashtëzakonisht të ndezur, mezi po presim atë verën, madje muajin e parë të verës, sepse kombëtarja jon e futbollit çunave me siguri do shkëlqejë dhe ne do kemi fatin të shohim jo vetëm ndeshje të bukura, po të shohim edhe kolegët tanë, kolegët në rastin tonë, se sa bukur do përcjellin ato qaste që do të çojnë zemrat tona peshë. Ajo është edhe bashkëshortja e një artisti shumë të dashur, në fakt, për gjithë shqiptarët,
prek telat e të gjithëve në mënyrën më të bukur të mundshme. Po jo me atë muzikën që na jepet si një konsum, dhe që e dëgjojmë sot e kërcem dhe nesër e harojmë, por ajo muzikë cilësore që nuk duhet të mungoj në syrin dhe në veshin e çdo shqiptari për të rritur pak shijet muzikore, kemi nevojë në fakt. Por është edhe mamaja e një djali të vogël, që të dy së bashku me babin, njëri bën zërin e parë, njëri bën zërin e dytë, thonë në harmoni të plot, Ardhmja është vajzë, si mami jonë, dhe mami jonë quhet Pejana Elezi. Mirë se erdhe e dashur. Për të gjithë tyje në të bërë falinderit shumë për ftesën. Është shumë kënaqësi, ne mund të flasim edhe për sportin sot. Për çfarë të duash, nuk ka problem. Sepse vajzat flasin bukur dhe kanë informacion për çdo fush. Edhe sporti është romantik. Është jashtëzakonisht romantik, është për sa kohë ngacmon zemrat e njerëzve, ashtu si dhe muzika dhe arti, pa diskutim që janë gjëra shumë të rëndësishme. Ne do flasim edhe për sportin, po edhe për Kledin, edhe për djalin, për gjitha gjërat bashkë. Më lini jashtë sportit se më ka konsumuar, më ka lodhur. Okej, si të duash ti. Mirëse erdhe, dashur. Mirëse gjetur. Mirëse erdhe. Miqtë mi, përveç se një kolege, që pa diskutim çdo koleg, jo vetëm të televizionit ku unë punoj, por të gjithë televizioneve, i pres me kënaqësi në studio, e kam pritur sot këtë kolege me kënaqësi të madhe, sepse vjen të më tregoj se sa bukur po e kalon shtatzanin e dytë, se sa mirë e ka pritur, me gjithë në dilema, duhet bëjmë dhe një fëmijë tjetër apo jo, dhe do të tregoj publikisht, ajo e di në fakt, po do të tregoj publikisht gjinin e bebit. Ndërkohë, është mami e një djali 9 vjeç. Në televizionin ku punon bën disa lloje emisionesh. Prandaj themun që vajzat arrin të bëjnë të gjitha gjërat kur janë gazetare. Dhe do na tregoj se sa bukur është të vendosësh të kesh një fëmijë të dytë, mbasi fëmija i parë është bërë 9 vjeç. Zonja e zotrinj, ajo është Cenkuila Hasa. Përshëndetje. Mirë se erdhe, dashur. Përshëndetje, është hera e parë e imja që jam në studion tuaj. Shumë ambienti ngrohtë, në fakt po mendoja nëse do t'i kem dhe unë si gjithë kolegët e mia që kanë qenë në këtë studio emocionet, por sa po bëj e prezantimin. Që aty të lomi u emocionova. U emocionova. Është vetëm fillimi në fakt dhe nga që ne do flasim me zvajzash gjërat që realisht i flasim shpesh jashtë kamerave. Dhe duke qënë se gjërat tona, jetët tona janë shumë të ngjashme edhe me vajzat dhe gratë që na ndjekin në këtë program, kjo e bën pastaj të parezistueshëm fare këtë program. Nuk është e lehtë flasësh për veten ose të flasin. Ndaj unë ju falenderoj shumë. Mendoj se është përballja më e vështirë, por ne jemi këtu sot për ta vërë, do ta provojmë të gjitha. E provojmë një herë. Okej, ja nisim atëherë miq me rubrikën e parë të programit. Unë jam ti. Në këtë rubrikë ne vendosim njëra tjetrën tek lëkura e njëra tjetrës. Duke qenë se të dyja gocat sonte janë gazetare, unë të përpiqem që ti vendos ose ato le të hynë në cilat këpucë të duan të njëra tjetrës, ose Cenkuila të hy tek gazetaria e sportit, ti tek programet e tjera që bën shoqja jonë e dashur, ose pastaj mund të ndroni rolet si e bën, mund të bashkoni rolet si mama çunash. Nga do ta nisim? Unë, si fillim në fakt, nuk kam pas asnjë marrëdhënie të mirë me televizionin, nuk e kam dashur asnjëherë. Më rrugtimi im në televizion ka qenë krejtësisht i rastësishëm. Unë prisa të filloja punë në një vend tjetër që kishte të bënte me fakultetin, cilin unë kisha mbaruar.
dhe befa se gjeta veten që të bësha gazetare sportive dhe mbas një audicioni për 2-3 javë unë e gjej veten të raportoja direkt nga stadiumi. Po, fakulteti që ti ke mbaruar është? Unë kam mbaruar gjuhët e huaja për spanisht dhe masterin e kisha mbaruar për komunikim dhe turizëm. Dhe nuk kisha lidhje fare me televizionin, nuk e doja, e kam pasur kompleks të papar. Por e vetë, dhe më thënë, sot them që e vetëm e gjë që unë do bëja në televizion është kjo. Vërtet? Është vetëm sporti dhe vetëm sporti. Në fakt, gjithmonë më shdukur e vështirë gazetaria sportive, rrethuar nga meshkuj dhe mendoj se nuk është gjithmonë e lehtë punosh me ta, por edhe midis moderatorëve të sportit kam parë që ka konkurrencë, ndoshta më shumë se sepse janë më të pakta në numër dhe duke qenë se vëmendja tek sporti është e madhe dhe sidomos edhe me ngjarjet e fundit tani patjetër që çdo vajzë do donte që të bënte këtë rol, është shumë e vështirë. Nuk e di nëse do ta bëhet dot në një stadium të mbushur vetëm me meshkuj ku shahet dhe ofendohet dhe nuk duan t'ja di nëse kanë një femër thjesht një karike më tutje ose nëse në fushë është një gazetare e cila mundohet të bëjë punën e saj, por nga ana tjetër shumica e fjalëve që thonë është jam mësesht vajzët nuk marrin vesh nga futbolli ose nga sporti. Nga ana tjetër, pastaj unë nuk e di nëse do e bëja dot profesionin tuaj, sepse me çfarë kam vënë re në Shqipëri, edhe ku më është dashur të bëj vox pop, kam bërë shumë pak në fakt. Por shqiptarët kanë një problem shumë të madh me komunikimin me gazetarët. Do të thënë mënyra se si e kanë problem kamerën, në thënë të drejtën. I largohen kamerës. E mira, unë do të thënë më është dashur të bëj edhe disa vox pop në Kosovë ku luante kombëtarja e Kosovës dhe kam gjetur një ambient shumë më të dashur. Gazetarët nuk shtyeshin sikur obo çka po të bënte, çka do të pyste, çka do të thoshe, sepse në fund të ditës unë vetëm që do të pyesja ishte futbolli atë për cilën ti ka ardhur të ndjekësh. Duke qenë në profilin e kolegës të shoqes time, që është ndryshe nga futbolli, kam përshtypjen që duhet të ketë vështirësi shumë të mëdha për të komunikuar me njerëz të fushave të ndryshme, sepse unë tek e fundit në fushën time, shumicën i kam miq. Futbollist, ish futbollist, trajner, i kam njohur më parë gjatë kohës kur ndiqa shumë futbollin, pa u bërë gazetare sportive. Dhe le të themi që disa gjëra i kam patur shumë më të kollata kur i merran telefon për të bërë një intervistë. Dhe nuk e di nëse do arrija do ta bëja pastaj pjesën tjetër. Unë mendoj se ndoshta janë duke na ndjekur dhe të rinj që kanë ëndra të bëhen gazetarë, të jenë pjesë e medias. Çdo gjë vjen gradualisht. Asnjëherë nuk duhet dorëzohemi. Unë sot punoj, mund të themi, në kushte komode. Jam duke bërë diçka që e kam ndërruar që kur kam filluar studimet, por normalisht e kam nisur me këto vox popet në rrugët e kryeqytetit. E kam nisur me gjëra shumë të vogla, gazetarin, e kam nisur duke punuar shumë, duke raportime, duke u rritur, duke mësuar, duke mësuar dhe duke u rritur profesionalisht, kohë pas kohë, hap pas hapi, sepse shof një tendencë të rinjve që sa po mbarojnë studimet, e mira duan të bëhen të famshëm, gazetaria nuk ka lidhje me këtë, është pasion, është shërbim, është mision ndaj zbulimit vërtetës, ndaj publikut. Sot unë bëj një emision ku intervistoj figura publike nga fusha të ndryshme, politikës, artit, sportit. Ndoshta pjesa më e vështirë është që të duhet pak punë, ashtu si Ermirës këtu me ne që t'i nxjerrësh nga ato kornizat që vendosin, por jo gjithë figurat publike janë aq dashamirës, aq mikpritës, aq mirëkuptues. Nuk janë të gjithë ashtu siç duken. Edhe ndoshta kjo është pjesa më e vështirë, por që me kalimin e kohës ti kalitesh, arrin të kuptosh që nuk është asgjë personale, të gjithë jemi në punën tonë, dhe pa pasion kupton që nuk mund të mbijetosh në media, se media është shumë se sa ai imazh i bukur që ne mundohemi të dukemi. E vërtet. Bukur. Ja nisëm mirë. E duke qenë brenda këtij profesion, jemi okay. Jemi okay. Pritet okay. I kuptojmë hallet e jeta tjetër. Gati për rubrikën tjetër. Është nga të preferuarat e mia. Suksesi i jetës.
këtu fillojmë tregojmë dhe i hym pak vetes, kështu bëjmë një skaner të vetes, jam shumë e sigur që duke qenë në punëra me shumë angazhim dhe duke qenë bashkëshorte edhe nëna, nuk besoj se uleni dhe mendoni ndonjëherë nga ja keni nisur të realizoni, çfarë keni realizuar. Është e rëndësishme që njeriu t'i bëj ndonjëherë to bilance, po unë them se nuk na del koha t'i bëjmë shpesh. I bëjmë këtu goca? I bëjmë zakonisht në fund të vitit. Po ta kesh vënë re, është gjithmonë ai momenti që bën një rezume kështu. Po që është bukur ta fillojmë nga fëmijëria, nga ëndrat, nga roli që kanë luajtur prindrit në çfarë ne kemi arritur e kemi realizuar dhe ato që bëjmë sot. Emrin e kam gjetur veten shpeshherë në fakt, qoftë edhe me fakultetin që vazhdova, unë fitova një fakultet, fitova logopedinë atko, logopedia ishte një fakultet që sa ishte hapur. Dhe prindrit e mi ishin të gëzuar zakonisht, më thënë, ajo ide e prindrëve shqiptarë që goca do bëhet doktoresh, domethënë. Dhe unë sapo nisa fakultetin, kam bërë më duke 2-3 muaj dhe lash fakultetin. Dhe ku më desh të konkuroja sërisht, e mbaj mend që kam plotësuar në formular atëherë vetëm 2 fakultete, spanjisht dhe anglisht. Dhe ndërkohë nuk doja të më dilte as anglishtja se nuk e doja anglishtën. Dhe mami më thoshte e të mëruar do ngjelesh pa shkollë? Po nuk ngjeli thosha pa shkollë, po mos e vrit mendjet. E fitova spanjishten, e doja, e bëra, nuk kam pasur ndonjë marrëdhënie të ngushtë me shkollën, nuk kam ditur asnjëherë të mësoj. As në gjimnaz, as në 8 vjeçare, as në fakultet, po kam pasur një gjë lëndët që i dashuroja tmerrsisht, që kanë qenë të pakta, letërsia ka qenë numër 1, nuk mbaj mend në jetën time të kam lënë ndonjëherë ndonjë orë letërsie ose në një libër pa lexuar. Isha ja gjithkohës në debate edhe në fakultet. Por kam pasur fatin shumë të madh që prindrit e mi nuk më kanë ndikuar asnjëherë në rrugtimin e jetës time. Nuk mbaj mend që të më kenë urdhëruar apo të më kenë shtyrë që unë të bëj këtë gjë. Edhe në momentin kur e kam lënë në fakultetin e logopedisë, kemi qenë diku me farefisin dhe unë ja dhash aty lajmin që unë nuk i kem më në shkollë. Dhe unë jam rritur në një familje tiranase që presupozoheshe të ishin fanatik, siç qarkullon rëndom mentaliteti. Por nuk kanë qenë absolutisht asnjëherë. Unë si gocë vetme, liria ime ka qenë në maksimale për të marrë çdo vendim që kam marrë për jetën time. E di që ke një kështu një fizionomi sfiduese. Hë? Unë hera parë që të shoh nga afër dhe ke një fizionomi sfiduese. Thjesht ri, nuk thua asnjë gjë, thjesht ri ose bën një pozë për një foto. E buzqesh, je e kënaqur krah prindit tënd, krah njerëzve të dashur dhe ke një portret sfidues. Pëlqen shumë. Unë për prindrit e mi kam qenë në fakt edhe çun, edhe gos. Po. Jam munduar që t'i bëj shumë të dyja rolet. Duke qenë se ku je dhe vajzë vetme të gjitha përgjegjësitë në momentet caktuara të jetës kanë rënë vetëm mbi mua. Jam munduar që të mos jem shumë e ndjeshme siç janë vajzat. Pse e ke bërë këtë? Nuk e di. Ne të tre jemi shumë të lidhur dhe duhem jashtëzakonisht shumë, por nuk përqafohemi dhe nuk puthemi asnjëherë. Nuk kemi mesazhe të tipit zemra mamit, zemra babit. Okej. Okay. Nuk i kemi pasur as kur kam qenë unë më në adoleshencë, le të themi, se më para patjetër që puthet nga prindrit. Por kemi në heshtje kemi një lidhje të frikshme, domethënë të pathyeshme. Në familjen time, në momentin, derisa pa lindur unë, ishin 6 mbesa. Hallat e mia kishin nga 3 goca dhe baba im si djali vetëm, mes 2 motrash, pritej që të isha djalë. Dhe mamit i thonin atë kohë që e ke djalë, se ekot nuk ekzistonin. Okej, okay, forma e barku, të shoj gjëra nga këto. E ke djalë, edhe dhe mua, më thonë që e ke djalë për të katër të vajza. Okay. Dhe në momentin pastaj që kam lindur, kur gjyshi më ka marrë në duar mbas 3 ditësh, unë i kam qeshur, ishte gjyshi që jeton në shpimin të, prindrit e babait tim, dhe i ka thënë mamit që, jo, 10 çunat kisha bërë ti, nuk... Dhe që nga ky moment, mënyrën se si unë jam trajtuar, qoftë edhe nga gjyshërit e mi, unë kam pasur një gjyshe kosovare, cila ka qenë jashtëzakonisht shumë moderne në të menduar, në të jetuar, me një gjysh i cili ka qenë në profesionin e tij mësues, dhe vetëm ajo gjë që më ka
më ka rënjosur ka qenë që nuk duhet të gënjeja. Me një komunikim ku për të më tërhequr vëmendjen, thjesht më thritej emri, nuk ngrihej zëri në momentet që unë bëja gabimet. Kështu që kam pasur suksesi më të madh jetës time, kam pasur që jam rritur nga gjyshur dhe nga prindër të tillë, që unë kam qenë e lirë për të gabuar jashtëzakonisht shumë dhe e lirë për të bërë gjërat që unë kam menduar që janë të mira shumë për mua, për prindrit, për gjyshrit, për të gjithë njerëzit që më rrethojnë. Ky është suksesi dhe fati më i madh. Por sot mendoj se ke thyer edhe një stereotip, të paktën që kam patur unë për fëmijët e vetëm. Gjithmonë janë dukur shumë të përkëdhelur, shumë të ndrojtur, por ti jo. Jo. Nuk jam përkëdhelur. Nuk jam përkëdhelur asnjëherë. Dukesh një natyrë çapkënë. Jam rritur në një familje ku kur më thuaj që nuk kemi lekë ta blinim këtë gjë, unë nuk e vazhdoja historinë. Pastaj jam rritur në një familje Ermira Tirana, se gjyshi im ka jetuar në një vilë private në mes të Tiranës me rrethuar nga shërbëtor, nga së gjyshi im ka pasur një pasurit shumë të konsideruashme. O kanë qenë nga ta njerës që e ndanin, kam përshtypjen. Ne qeshim në njerës të kushure i me thot i du të kesh njerës të gjyshi, thot se aji nuk ka aji kush e di që bënd të në atë kohë me leku, me shion të jetën, sepse Tiranas pa tjetër, do me thënë. Por, me rritjen time, dhe jo se ma kanë thënë familjarët e mi, po kanë vënë re një gjë e cila më bënte përshtypje teksa dëgjoj historitë e shkuara të familjes time, origjinën nga vija, gjërat që kishin bërë, mënyrën se si ishin rritur. Dhe shikoja pasaj që ne duhet jetonim në një apartament, dy dhoma e guzhinë, pallatet e enverit, me pensionet e gjyshrit, kur nëse në do të kishim qenë në një shtet tjetër, që nuk do të ishte Shqipëria, trashëgimia e familjes time do të kishte vazhduar. Dhe un kam kuptuar vetëm një gjë nga kjo që jetës në një moment të caktuar asnjëherë nuk i dihet. Dhe gjyshi im në atë kohë thoshte një shprehje në 97-ën kur asnjëri nuk paguante dritat, gjyshi im i paguante se thoshte me shtetin njeriu duhet të jetë në rregull. Domethënë një shtet i cili i kishte marrë totalisht çdo gjë e kishte degdisur të punonte në përfshatrat e Tiranës në etj. Ai kishte atë kulturën, edukatën. Dhe kjo gjë ja më ka bërë që unë të mos jem e përkëdhelur, sepse është vetëm një moment ai që ty jeta të ndryshon 1000%. Më thënë, tarisht të shosh me sytë tu se si shtëpia jote ku ke lindu, ku e rritur, të prishet në mënyrë makabre, të quesh kulak, të trajtohesh në një mënyrë sikur ti ke zënë vendin ndërkohë që je në qytetin tënd. Më thënë, të gjitha këto gjëra të femirisë time që unë i dëgjoja që fliteshin, sepse në shpinë tonë Tirana ka qenë e para. Më thënë, nuk është qyteti, është të gjaku jonë dhe është pjesa jonë. Dhe duke dëgjuar këto gjëra, do të thënë, vetëm këtë kam arritur të kuptoj që të përkëdhelesh dhe të kërkosh ndonjëherë gjëra më tepër kot për një kapriç të momentit. Nuk ja vlen. Nuk ja vlen. Dhe e di, megjithse tregove që trashëgove atë emrin e mirë, por jo shtëpit edhe gjërat që në fund të fundit paraardhësit e tu i kishin ndërtuar me sakrifica, me punën e tyre. Por një gjë nuk e humb dot kurrë. Ato semelet që ndoshta ata sa shtëpi e lëvizën prej ca fuqive të mëdha, s'ka fuqi në botë të lëvizë semelet të cilat janë tek ty, të paraardhësve të tu, dhe jo vetëm të gjyshit që ti njohet, të gjyshes, po të stërgjyshurve, të katra gjyshurve, të gjithë kujt që ka kontribuar që ti të kesh këto cilësi sot. Unë kam pasur dy ekstreme në shpinë time, një gjyshe kosovare dhe një gjyshe tironës që do me thënë ishin vërtet ekstreme. Por të dy, në kohën ku janë njohur, kanë sfiduar mentalitetin, opinionin që ishte dhe në shpinë time mirë asnjëri nuk ka bërë dasëm. Gjyshi im ka rrëmbyer gjyshen, hallat e mia janë rrëmbyer nga bashkëshortët, babai im ka rrëmbyer maman time. Do të thonë neve nuk kemi bërë. Po kjo është jetë. Asnjëri. Kjo është jetë. Dhe jeta do aventur, do adrenalin. Do të thonë gjëja që më kanë mësuar që edhe pse origjinat e tyre ishin të ndryshme, ata kishin një dashuri të jashtëzakonshme, të cilën e kanë transmetuar tek të shtata neve mbesat. Ka marrë shumë nga të dy anët, ndoshta nga gjyshja ime ka marrë pak këtë pjesën që nuk dallohet, nuk është e Tiranësve, kjo pjesa që ti shete, nuk je llastuar. Nuk është e Tiranësve që të çash, që të bësh, kjo pjesa është, kam përshtypjen këtë e kam marrë nga Pea, nga vendi që më ka falur edhe emri.
emrin më të bukur në botë. Tani, më ta mbyllur bukur këtë rëfim të kësaj pjese, edhe kret pjesën për të vazhduar pasaj me suksesin. Frica, sukseset e tua... Ja, shumë. Kryer bujta motivoj unë tani, edhe të bëj suspans para publicitetit. Me që më the që nuk shprehim shumë dashuri, por kemi një dashuri të zjartë brenda zemrës. Është momenti që t'ja u shprehim dhe me fjalë. Ti je gazetare sporti, por sigurisht fjalën ke të parë. I shkruaj në njënë këto mesajet e ditë lindje, vetëm të dërgoj kështë shpejt e shpejt që ta... E bëjmë dhe një atë kamera jote, do t'ja thuash mamit e dhe papit. A tani duhet edhe të qajë, ose nuk jam suar t'ja... Ti të bëjt që farë të duash, nëse ndihesh mirë dhe duke qajë... Mja, nuk ja kam thënë asë një publikisht, në fakt një faleminderit të jashtë zakonshëm. Pëlqen shumë. Por, edhe një më falë, sepse çdo faleminderit ka dhe një më falë nga mbrapa që shoqërohet, pa tjetër, sepse kemi gabuar të gjithë. Si të gjithë, fëmijët. Kam gabuar shumë, mund të kemë bërë gjëra që i kam zhgënjur, apo... Ata janë krenarë sot për ty, ndaj shpreju dashuri të lutem, sepse do t'ju shtosh jetën. Po ata e dinë. E dinë, si do thua prapë. Shpresoj që t'i kemë, po gjithmonë, krahun tim. Edhe vetëm premtim në fakt që do t'i bëja, është që nuk do t'i lija asë njërë vetëm. Dhe ata të dy në këtë qast, më beso, janë duke undjerë prindrit më të lumtur në botë. Ne jemi të treja nëna, jemi prindër vetë. Dhe të të thotë fëmia që s'do të të lë asë njëherë vetë, ka lumturi më të madhe? Jo. Nuk ka. Se po shofë që është të përlotur edhe tranquila, nuk ka pra. E mbyllim me këto emocione, këtë pjesë, duke falenderuar pa fund sinqeritetin, fjalë të bukura, të artikuluara, bukur dhe ato lotët margaritar që në ato sytë më dhejnë duken aq bukur sa nuk e ke iden. Po të uroj që gjithmonë, nëse do kesh lotë në sytë, i kesh lotë gëzimi. Pa tjetër, faleminderit shumë. Faleminderit të dashur. Publicitet këthemi pas pak me suksesin e jetës të tranquilës. Jemi këthyrë miq, e lam tek suksesi jetës, me zi po presim, të dëgjojmë, nga ja ka nisur me realizimet, me sukseset, dhe cilat janë ato qaste që e kanë shenjuar një realizim si sukses? Duke par pikën time të startit, e cila ka qënë që në fëmjëri me shumë vështirësi, sot, kur mund them që kam një familje të vogël, të lumtur, jam duke bërë profesionin që kam ndërruar që fëmi, mund të them që këto të dyja janë suksesi. Ka qenë një rrugëtim i vështirë, jam rritur në një familje shumë të vogël, unë, vllai dhe mami, në cilin qytet? Në qytetin e Cerrikut, në një qytet vogël, ndërkohë që Pejana tha që kam jetuar në Tiranë, ëndra ime gjatë viteve të adoleshencës, ka qenë pikërisht që të vija në Tiranë edhe të krijoja jetën time këtu. Por jam rritur në një qytet vogël, në një familje të vogël. Baba im është larguar nga jeta kur nëna ime ka qenë pikërisht moshën që unë kam sot, 33 vjeç, dhe ajo e vetme me mua dhe vllajin i cili ka qenë bebe, unë kam qenë 3 vjeç, ka arritur që të rrisi dy fëmijë që besoj sot është krenar për të dy, duke i mbushur me ëndra dhe ka qenë një mentore gjatë gjithë jetës time për arsyen sepse ka bërë që të ndërroj shumë lartë, pavarësisht se unë mund të isha, ne mund të ishim në kushte shumë të vështira, qoftë ekonomike, qoftë mentaliteti, qytetit ku jetonim. Ajo gjithmonë më bënte që të ndërroja. Unë ndërroja gjithmonë që të dilja, të prezentoja spektakle të mëdha, të punoja në televizion. Edhe ja doli, madje mbaj mend që kur kam shkuar të plotësoj formularin e studimeve të larta,
sa po jam kthyer në shtëpi, më ka pyetur, i ke hedhur të gjitha në Tiranë? Sepse tani e kuptoj, ndoshta atëherë nuk e kuptoja pse ajo kom ngulte kaj shumë që unë të vija në Tiranë, por ajo donte që unë të krijoja një jetë ndryshe nga ajo. Donte që unë të kisha një jetë pavarur, të isha një vajzë pavarur, një vajzë që të kisha mundësi që të ndiqja ëndrat e mia. Dhe gjithmonë thoshte që mundësia jote vetme është që ti duhet të mësosh, vetëm nëpërmjet studimit, ti mund të shkollohesh, mund të realizosh ëndrat e tua, mund t'ja dalësh, do vlerësohesh, sepse tani e kuptoj që kjo ishte arma e vetme që ajo kishte në atë kohë për fëmijët e saj. Ti motivonte ata për të ecur para dhe që ky emision ju dedikohet femrave, unë mund të them që ky është suksesi im, që jam rritur nga një heroinë dhe që më ka bërë të ndjehem krenare sot për veten, ta dua veten time shumë, ta vlerësoj veten time, të kem respekt për veten time dhe më ka motivuar që mos dorëzohem asnjëherë gjatë një rrugtimi shumë vështirë, që do duheshin shumë emisione për t'i treguar të gjithë sfidat e një nëne të vetme me dy fëmijë. E cila jo vetëm ëndrat ti ka drejtuar, por edhe të ka lënë një buzëqeshje që nuk e ke thjesht tek buzët edhe tek mozët, po e ke në sy. Një buzëqeshje që të ndrin realizim, që të ndrin krenari, që të ndrin, tamam që ju ndrin vajzave që gjërat i arrin me forcat e tyre. Momentin kur the, jetonim në një vend të vogël si Cëriku, me vllajin dhe me mamin. Në një vend ku Tiranën në atë moment e ndronin. Absolutisht. Dhe me realitetin që një fëmijë jeton çdo ditë, duke e krahasuar këtë me ëndrat, të ëndroje, të bënte mirë, të bënte të ndjehesh e mirë, pra ti e harroje një moment realitetin dhe thoje që ky është një realitet i përkohshëm. Atë që vjen do ta bëj vetë, bashkë me mamin që më jep besim, madje vetë besim. Absolutisht që po, dhe për këtë përgjigje që them, jam 1000% e sigurt. Ëndrat që unë kam patur, absolutisht shoqëruara me atë përqëndrimin tim në shkollë, në studime, kanë qënë arsyeja kryesore që unë t'jem këtu sot e ullur në këtë poltron për t'folur për vetën time. E ka radhën tani mami që po të dëgjon me shumë vëmendje dhe nëse ti bën bilancet e tua të fëmijës në këtë rast, ajo bën të nënës. Dhe të mos e lëm gjatë ti pres ato fjalët e tua të dashurisë. Ke kamerën tënde aty që duke punuar me kamerën për kaq vite e kupton dhe e di mirë. Vetëm ki parasysh, nuk i drejtohesh thjesht publikut, ëh? I drejtohesh mamit tënd. Tani unë po imagjinoj që është mami aty. E di dhe jam e bindur që ajo është krenare për mua. E di që më ka gjithmonë krah. Nuk ma ka thënë kur këtë gjë, që është krenare, apo sepse ka frikë se unë filloj edhe ndërroj, do të më mbaj gjithmonë me këmë. Ka frikë se të mërë mësyshme. Por ajo e di që unë jam gjithmonë aty, për të, për familjen, do jemi gjithmonë bashkë, e dua pa fund, dhe falimderi që gjithë jetën tënde, ma dedikove mua dhe vllajt dhe hoqe dorë nga jeta jote. Kjo në fakt ndodh me nënat shqiptare, është i disati rast në fakt në program, që flitet për një nën e cila i dedikon çdo gjë fëmijëve të saj dhe lë tej rinin e saj, jetën e saj, sepse për të jeta janë fëmijët. Dhe këtë e bëjnë vetëm nënat shqiptare. Faleminderit që e solle sërish një shembull të till, të gjallë, të një heroine që ndoshta edhe fjala heroin mua në këtë rast nuk më mjafton. Më duhet një fjalë tjetër. Ajo shpesh herë, mira thoshte, nuk jam martuar, edhe kur e pyes tani. Nuk jam martuar më, sepse nuk doja që ju të vuanit nga jetesa me dikë që nuk ishte baba juaj.
nuk e di nëse kjo është e mirë apo e gabuar, por ajo e ka menduar kështu. Ajo e ka menduar kështu, në atë kohë, në atë mentalitet që ka qenë këtu e 30 vite para. Çdo mund e përgjigjë si ajo mendonte. E di shumë mirë se çfarë duhet fëmijëve të saj. Dhe ne jemi tre musketierët, kështu është quajmë njëri tjetrin. Me aventura, me sakrifica të mëdha. Por mbi të gjitha me dashuri të madhe. Me shumë dashuri, dua ndaj edhe një detaj. Unë vitin e parë që erdha në Tiranë, kam mjetuar vetëm një vit me shoqe dhe vitin e dytë, në ato vështirësit që ne kishim, unë gjëja parë që bëra është mora mamin dhe vaj këtu dhe u bashkuam ku jemi edhe tani. Ishte kjo fjalia përmbyllëse e këtij rrugimi. Suksesi nga qyteti i vogël këtu. Të falenderoj shumë. Falenderoj shumë, shumë shumë. Jemi gati për një rubrik tjetër? Jemi gati. Është më të qartë, pra? Këtë e shohim rrugës. Po, ti bre mirë që e hoqe syzat, se ne pe mori më të shikojnë më të lëndë. Që ku nisi që në fillim, e marrë me mund vazhdi e tani. Okej, vjojmë me rubrikën e radhës, cili jeti më rëmburë. Këtu flasim për një figurë të rëndësishme burrore në jetën tonë. Çdo vajzë ka të parin babain, ka vllain, ka profesorët, më vonë bashkëshortin e më radhë. Për këtë do flasim sot me? Për një apo për disa? Për disa, po unë nuk kam patur babain të parin, kam patur gjyshin të parin. Okej. Fatkesisht i kam humbur gjyshin dhe gjyshin time kur un kam qenë vetëm 12 vjeç, ata brenda 6 muajsh ndruan jetë me njëri tjetrin shumë shpejt. A dashuria e madhe. Në kohën kur më pyesnin këto pyetje që nuk arriti kuptoj që i bën një fëmijë këtë do më shumë mamin apo babin, përgjigjja ime ishte babën. Se baba dhe nona ishin termat që unë thrisja. Nona dhe gjyshin. Baba ka qenë mashkulli që ka pasur një impakt jashtëzakonshëm të unë Ermira, që nga mënyra se si vishej, që nga mënyra se si fliste. Unë nuk kem bajmon të kem parë në gjyshin ti me bijama, apo me tuta në shpi, apo të pakreur, apo të veshur keq, apo bajmon të atë figurën që zgjoheshe në mëngjes, futeshe në banjo. Këtu ka qenë shumë pak vite, pas pak vitesh e kam humbur, me thënë ka qenë vuajt i goxha nga diabeti. Ke qenë tamam në atë moshën që e nje dashurin, di këtë do, di pse do. Isha mësuar me atë imazhin që çohet në mëngjes, lan fytyrën, flokët, rregullohet, vishte kollarin, këmishën, ndoshta edhe për hir të profesionit që ka qenë mësues. Isha mësuar me imazhin e një burri të urt, nuk mbaj mend kur dua t'ia kujtoj ndonjëherë zërin. Nuk e mbaj mend ndonjëherë të ketë bërtitur, domethënë nuk një njëri që të fliste me shumë dashuri, që të mësonte të isha edukuar, dhe është një riu që në fakt, mbas 21 vitesh që janë bërë tashmë që e kam humbur, është një riu që mua vazhdon dhe më mungon një soj si ditën e parë. Wow, çfarë gjurmësh pas ka lënë. Wow. Edhe dashuria për gjyshrit është një... Unë kam të jashtë zakonshme, lidhja ndoshta dhe pse jam rritur me ta në shtëpi, po përveç kësaj, kam përshtypjen që të më falin gozat e halës, po nuk besoj që asnjëra prej tyre ka patur atë lloj marrëdhënie që kam patur me të dy edhe me gjyshen, po me gjyshen kisha shumë përplasje, ndoshta gjinia e njëjtë, edhe mbasi e humba e kuptova që i kisha dashur shumë. Por për gjyshin? Në portofolin tim, se nuk e kam tani, gjejmë vetëm foton time me gjyshen dhe time me gjyshen. Nuk kam foto as të prindërve, as janë njerëzit që unë i kërkoj në fakt në çdo moment të ditës. Dhe mendoj dhe duhet ta them që njerëzit që rriten me gjyshërit, fëmijët që rriten me gjyshërit, bëhen të mirë. Janë më të lumturit në botë. E vërtet. Kështu që mashkulli i parë dhe më i rëndësishëm i jetës time është gjyshi. Po kërkoj dhe unë tani me se emocionesh të gjithë fjalët për të përshëndetur të gjithë gjyshërit që na ndjekin në këtë program dhe më beso janë të shumtë, edhe gjyshet, edhe gjyshërit
që ndjekin këtë program. Më thënë është një dashuri që i kalon në... Herën e kaluar kam përshëndetur gjyshet në fillim programit, sot ja lëm ekskluzivisht gjyshërve. Pa tjetër, ja dedikojmë. Do të thënë edhe atyre që janë me se ja po them një gjë se që nuk e kam thënë, që mbas as familja ime nuk e di. Në momentin kur mora vesh që isha shtatzan, të nesërmë nuk kam ikur në Varreza për t'i dhënë lajmin gjyshit. Do të thënë aq aq afër vetes i kam edhe sot që nuk i kam. Wow. Kemi nevojë për këto emocione. Megjithëse jemi tashmë përballë publikut, jam e sigurt që gjithë secili që na ndjek, gra dhe vajza absolutisht, po ka dhe plot burra që ndjekin programin, jam e sigurt që gjejnë veten, gjejnë të njëjtat dashuri, gjejnë të njëjtën ndjeshmëri dhe e bukura është që këto figura kaq të rëndësishme për ne vazhdojnë të jenë brenda nesh. Të shënjojnë jetën, Mira, nuk më thënë, ndoshta në dukje, thua, se gjyshi, se rritet fëmija, se bëm, po për një fëmijë është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme marrëdhënia që ke me ta. Dhe po ta shohësh, domethënë nuk është e thënë që një fëmijë ta takoj gjyshin ose gjyshin për ditë dhe duhet ti doj. Nuk është për te, është një ndjesi që ti si fëmijë nuk e shpjegon dot, mbas edhe ne sot nuk e shpjegojmë dot, është një zgjedhje që ti e bën pa vedije. Domethënë po kjo ndodh nga dashuria e tepërt që jepet. Unë nuk mbaj mend në 12 vite të jetës time me ta, ose që nga momenti që kanë filluar të mbaj mend, nuk mbaj mend që të kenë munguar, mbaj mend atë çokoladat holiday. Po unë gjeja çdo ditë sipër televizorit. Dhe në ditët kur ai nuk dite për të ma bler, unë gjeja kanë qenë 200 lekë të vjetra, gjeja 200 lekë që duhet ta blija vet, nuk kam munguar asnjë ditë. Dhe janë këto detajet që një fëmijë e tërheqin edhe bën që ta doj më shumë personin, dhe se një fëmijë këto do të luaj, të bëj kush është. Tak, një fëmijë i këto çaste i sillin gëzim. Një gjë që ai e do dhe që aty nuk i mungon, sepse aty është gjyshi që mendon. Aty është gjyshi, aty është prindri. Kjo është filozofi jete. Prindrit tanë kanë qenë në punë, nuk kishin kohë të merreshin me ne sigurisht sepse ashtu ka qenë koha. Unë edhe në kopësht në orë një vinte më merë, se unë mërzita pa ty, nuk rridot pa ty. Dhe ka qenë një detaj që unë e kam kujtuar shumë më vonë, më kishtë mësuar një loj, kod duhet fshia gishtat mbrapa dhe thaj gjisa gishta ja. Dhe si një fmi që sot për shumë fmijet janë më të prirë për të qënë fitimtare dhe të gënjen, Ermira nuk e gënjeja do të në asnjë moment. Qoftë edhe në loj, dhe më thënë, aq shumë figura ati, pastaj në sarinë të mëngrinte të më thriste në emër, unë isha duke qarë, sepse dija që unë diku kisha gabuar. Dhe me figurën e ti pastaj dhe me ndikimin e ti që ka patur, kam vazhduar me babin, babim ka të njëjtën natyrë me të. Dhe Kledi ka pothuajse të njëjtën natyrë me... Prandaj do e nisa nga kjo, dhe me thëmë figura e parë mashkullit... Kam ndikuar... Që ty të lëjnë pak në jetë, je prirur gjithmonë... Të kërkosh një si aji... Një gjë që të gjesh të përbashkat... Të përbashkat me të. Bukur. Qënë kujla? Këdo flasim? Janë disa figura burrore, mund të themi, që janë të rëndësishme në jetën time, por e kam bërë jo pa qëllim, dua ta nis me figurën e parë, me cilën unë kam kujtimet e para, kam kaluar shumë pak kohë, vetëm 3 vite me të, por gjithsesi kam disa kujtime të ngulitura në memorien time që më kanë shoqëruar gjatë gjithë jetës time. Me gjithë se aq e vogël. Kam vetëm një foto, u mundova të kërkoj në për albume kur mora ftesën për në emision, dhe kisha vetëm një foto që është dëmtuar, po, dhe unë kam vënë syzet e mamit, është bardhezi, kjo është fotoja ime vetme. Doja ta nisja me babin, sepse gjatë gjithë rritjes time, ka marrë gjithmonë komente nga gjyshja ime, që nuk jeton më, mamaja e babit, që kisha një ngjashmëri shumë të madhe me të në karakter. Dhe gjithmonë të vetja jam munduar që të gjej pak edhe kur më thoshin gjërat të tila, në përmjet vetes,
jam munduar shumë që të kuptoj edhe të njohë edhe babajnë tim. Edhe pse e kam njohur shumë pak, falë punës të jarëzakonshme të nënës time, e cila për gjatë viteve e ka shfaqur atë në sytë ta si një hero. Dhe vetëm shumë vona kam kuptuar që ai ka qenë një burr i zakonshëm si gjithë të tjerët, ka qenë një baba i zakonshëm, siç mund të jetë babai kujdo, por për gjatë viteve ajo e ka sjellë te ne në një mënyrë të jashtëzakonshme si hero, duke thënë që ai po ishte do ishte më i miri, do ta bënte shumë mirë, do t'ju jepte këshilla akoma më të mira se unë, ishte shumë i mirë. Duke mbartur brenda vetes ndoshta edhe pa kënaqësi që ajo mund të ketë patur ndaj ti, te ne ka shfaqur në një mënyrë shumë të mirë. E bëra me qëllim këtë, sepse vërtet doja që ai të kujtoheshe nëpërmjet këtij emisioni. Nuk e di gjithmonë pyes veten nëse do të ishte krenar për mua apo jo. Por mendoj se po. Po patjetër që po. Mendoj se po, dhe... Jam një natyrë e ftohtë, Jana. Unë s'po shoh atë në fakt. S'po shoh të ftohtën, po shoh të kundërtën. Jam një natyrë që mbaj shumë brenda vetes. Por do doja që të ndaja një moment. Kishte në fakt shumë vite që unë nuk e shikoja në ndër timat. Dhe në momentin para se mund të them 3-4 ditë para se zbuloja që isha shtatzan me djalin e parë, kam parë pas shumë vitesh babajnë tim në ëndër. Vërtet. Në përmjet kësaj nuk e di se çfarë imi mund t'i vë, por mund të them që shpirtrat ekzistojnë. Sikur më ka dhuruar një makinë lodër, unë akoma nuk e kisha zbuluar që isha shtatzan. Aq më tepër pastaj kishte çun. Dhe ajo ishte ëndra e parë që kam parë me babajnë tim që pas fëmijërisë. Wow. Dhe vetëm disa ditë më vonë u zbulova që isha shtatzan. Dhe vetëm disa muaj më vonë zbulova që ai ishte një djalë. Dhe ai djalë lindi pikërisht në 29 prill, ditën që ka lindur dhe i matë. Vërtet? Po. Wow. Dhe ky është kujtimi më i bukur që babai im pas shumë vitesh më ka dhënë, sepse sa herë unë festoj ditëlindjen e djalit tim, gjithmonë e kujtoj dhe është përjetësisht me mua, absolutisht. Dhe nuk e di se çfarë emri t'i vë realisht, sepse nuk jam dhe njëri supersticios, por që kjo është e vërteta që unë do t'a kujtoj përjetësisht babajnë tim. Pastaj... Emocionet jashtë zakonshme sonde në studio, jemi të treja duke reaguar si kur historia tjetë e jona. Pejan, me vërtetë, është nuk... Dhe jam shumë e lumtur që ndava këtë sepse e meriton që ta përmend. Njerëzit që nuk i kemi e gjynë gjithmonë mënyrën për të ardhur, për të qënë. Ndoshta edhe në gjërat vogla që ne nuk i vëmë re, njerëzit që na kanë dashur shumë, edhe që i kemi dashur shumë, janë në një farë formës e një tjetër, rikthehen gjithmonë tek ne. Faleminderit nga zemra që ndan bashkë këtë moment dhe nuk mund të ndodhte ndryshe në një program që do ishte ti do flisje për gjërat e tua, për sukseset e tua, për arritjet, ai të mos ishte pjesë, madje një pjesë shumë e rëndësishme. Unë jam e sigurt që do ta shohësh prapë në ëndër. Do të t'jap përsëri gjëra të bukura nga ato që prindrit din të japin, edhe nëse s'janë mes nesh. Faleminderit. Faleminderit. Miqtë mi, për të kaluar këto çaste emocionesh së bashku, ju ftoj për pak publicitet, për të kthyer në pjesën e tretë dhe për të vijuar me këtë intensitet emocionesh. Na ndiqni.
Jemi kthyer miq dhe e ka radhën në tjetër rubrikë. Ajo quhet në mundsh. E pasi të ndjekim sigletën, do t'ja nisim me rëfime të në mundshave të vajzave, po ju premtoj edhe atyre dhe juve miq, nuk do thellohemi shumë të këto çaste të vështira sepse të gjitha rëfimet që u bën gjatë të gjitha rubrikave që janë trajtuar deri tani ka pasur dhe ne kemi arritur të lexojmë vështirësitë. Ndaj dua t'ja kursej këto lotë sepse direkt pasaj rubrikën e do kalojmë pasaj në momente romantike, të dashurisë, të fëmijëve dhe do fillojmë të qeshim më shumë atje. Në mund. Pejana. Në momenti në fakt që e kam ndier veten shumë kesh dhe momenti që nuk e kam kuptuar çfarë po ndodhte, ishte momenti kur babai Kletit u nda nga jeta në mënyrë të papritur. Rrjedha historisë, ne sa kishim bler shtëpinë me Kletin, çuni bëri 2 vjeç, në momentin që çuni bëri 2 vjeç, dhe kujtimi i fundit që kemi ishte dreka në shtëpinë e re që ne blem, që babai Kletit bashkë me babain tim të dy na kishin ndihmuar për ta mobiluar. Babai Kletit ishte mobiler, unë krevatin që kam, me kam të bërë nga ai, divanin që kam, me kam të bërë nga ai. Dhe unë lodhëm për të gëzuar këtë gjë. Qëllon që të nesërme, unë me Kletin zgjohemi dhe nuk kishin fjetur asnjëri nga të dy. Me ëndra, kishin fjetur shumë keq. Dhe në momenti që vinë telefonat nga mami Kletit që thotë është në spital dhe është shumë keq. Dhe kishte pasur një hemoragji cerebrale. Kleti niset, nuk e mendoja në asnjë moment, do të thënë që pas pak orësh Kleti do më thoshte që lajmin e keq. Do të thënë duke e njohur atë unë jetova shumë pak me ta, sepse unë dhe Kleti kishim shumë pak vite, në 2020 në u bëm me djalë. Kështu që e humba shumë shpejt, shkëmbeja shumë batuta me të. Dhe ka qenë momenti, më thënë që thoja, ok, tani që apë ndodhë. Unë nuk kisha pësuar asë një humbje asë njerë në familjen time. Ndërkohë, tek familja Kletit, kjo ishte humbja dytë fatale për ta. Dhe më besonin që nuk dija ku të pozicionoja veten. Do me thënë, dëgjoja njerës që vinin të troj Kletit, të troj djali, do me thënë, thoja, o, zotë, ma, po, do me thënë, që apë ndodhë? Unë pëse jam në këtë momentin këtu. Vetëm se nga kjo gjëja kam kuptuar, ne folëm për meshkujt, për gjërat, po në base shumë pak flasim për vjerat, që unë nuk dua ta quaj vjerë, se nuk ne e thrasim një tjetër në emër. Por një jetën time, deri tani unë nuk kam parë, dhe nuk besoj të shoh një grua, që të ketë atë lloj force. Si mami Kletit, ëh? Për të vazhduar jetën përpara, për të mbytur të gjitha dhimbjet e saj me veten dhe për të mos e transmetuar neve këtë gjë, për të mos u bërë problem apo pengesë tek ne apo për të na kaluar dhimbjen e jashtëzakonshme që ajo ka kaluar gjatë jetës. Ka qenë një nga momentet më realisht më të vështira. Më të vështira, më delikate, më... Dhe pastaj ka këtë... Këtë dritën e diellit. Që kujtë më thënë ka qënë në... A i ka qënë shërimi i lachin gjithve. Plagve dhe gjërave që... Ajo ka kaluar, që Kledi ka kaluar. Kështu që... Prandaj them në njerë njerëzit gjenë forma të ndryshme për të qenë aty. Për të qenë gjithmonë aty. Por Ela ka një mënyrë për të bindur në fakt që edhe humbjet e mëdha që pësojmë në jetë edhe ka një mënyrë të jashtëzakonshme se si e pranon humbjen e njerëzve dhe se në çfarë trajte i jep
dhimbje dhe në çfarë dimensione është kalon që mua më nuk e beson që të krijon një marrëdhënie që ti nuk e pyet dot ose nuk ndjen dot as keqare që ti shkosh dhe thuash hë si je, si po, domethënë e përballon me një lloj force të pashpjegueshme. Të pashpjegueshme dhe madje atë urimin për 8 marsi thash se ti nuk i ke qef urimet, se jemi të dyja e njëjta natyrë, thash po në fakt je gruaja më e fortë që unë njoh. Thoj aty te kamera jote. Elës. Ba ba. Tani do të qaj. Ja kam thënë edhe prapë se qeshëm se nuk kemi shumë puthje për qafime, se vazhdoju me atë stilin tim. Unë shof një respekt, se jash zakon shumë shof një dashuri, nusë vjerë. Jo thjesht respekt. Unë dhe Ela kemi një marrëdhënie më tepër shoqërore se sa e di që mi blenë gjithë fustanet e hapura me kurriz jashtë e kështu, aq moderne është do me thë. Kështu e kemi një... Kështu e shpita fjallë zemrë, sa të nuk ja kam të nuna koma. Ojnë, u shpresoj që ti të jesh... Jo, të jesh gjithmonë shëmbulli që unë të marë për jetën edhe ndoshta për vështirësit me cilat nga përbal jeta, pa diskutim që e shëmbulli i gruas se jash zakonshme, i nënës jash zakonshme dhe gjyshe se jash zakonshme. E përshëndesim edhe ne, Elën, edhe të gjitha nënët dhe gjyshet si Ela. Dhe vim të Tranquilla, o Tranquilla, që më vjen njërë të them Tranquilla, përse Tranquilla? E më në tim gjithmonë e nga të arrojnë. Së të thërret dikush shkurt? Po, më thrasin dhe kam Çeku, më thrasin vetëm pjestarët brënda familjes. Okej. Njerëzi që i kam shumë të largët më thrasin Ela, në punë më thrasin Tranquilla, nga fillimi, do me thënë i kam të ndara. Okay. Me sektor. Me sektor. Midis, njeri u ka sfida njët dhe momente delikate në punë, në familje, në shoqëri, në raportet të ndryshme, por unë, ndërkohë që për Jana po fliste, për zgjodha një moment që ndoshta dua ta ndaj veçanërisht me zonjat, por edhe me bashkëshortët, është kjo periudha kur një vajzë ndoshta për herë të parë, sepse atëherë është edhe pjesa më e vështirë, është tazan. Është tazan ndoshta në një mosh pak më të re, kur nuk ka marrë dhe atë drejtimin profesional dhe ka mira dilema, shoh që ka një frikë të madhe për të bërë nëna ndaj mëmësis, sepse ndoshta me drejt, sepse edhe nuk janë shumë të mirë pritura në kompani private, në sektor të ndryshme, por që mëmësia është gjëja më e bukur që i ndodh një gruaje, askush nuk duhet friksohet. Unë e them këtë sot në fakt pas 9 viteve, sepse nuk e kam menduar kështu kur isha vetëm 24 vjeç dhe u bëra nën me djalin për herë të parë. Dhe nuk kisha filluar ende punë ashtu siç duhej, të kisha ngulur këmbët në profesionin tim. Dhe më zhdukur shpesh herë sikur në atë moment unë hoqa dorë nga jeta ime, sikur studimet e mia kishin marrë fund dhe kishin shkuar dëm, sepse ardhja në jetë e një fëmije do më pengonte që të realizohesha si grua, në karrierë, në gjërat e mia, dhe e kam përjetuar jo mirë periudhën pas lindjes. Mm-hmm. Dhe prandaj më shumë se sa të ndaj njëkohësisht eksperiencën time, do doja të jepja edhe mesazh për gjitha ato që... Në të falenderoj shumë. Që kam këto... Këto mendime në periudha të caktuara, kjo është unim. Edhe është shumë e rëndësishme që në ato momente ti kemi dhe bashkëshortët pranë dhe mbështetës, sepse një grua ndryshon emocionalisht, jo të gjitha e përjetoj një lloj periudhën pas shtatzanis, ndryshon emocionalisht, ka momente të vështira, por gjithashtu, mbështetës tjenë edhe ata që i marin në punë marsit, ndaj nënave të tila. Do ishte një nga gjërat më të rëndësishme, kjo që sa po the, që jo vetëm bashkëshortët,
po edhe ata që të marrin në punë, që të kanë në punë. Sepse, e mira, ne punojmë në media dhe e dim shumë mirë se çfarë ndodh në momentin që ti je shtatzan, unë ndjej edhe sot që jam në media. Më shpejt pritet ai momenti kur do largohesh, se sa i supporti që ty t'jepet gjatë punës të përditshme që ti bën, përballesh me vështirësitë shëndetit, gjendja emocionale ndryshon, i përjeton pak më shumë gjërat. Edhe ajo që të doja thosha në këtë rubrik është që në mundshi mbështetini më shumë. Në mundshi. Na nat. Burrat dhe gjithë shoqëria mbar. Bukur, faleminderit. Dhe jemi gati të kalojmë në rubrikën tjetër që quhet E dua dashurinë. Me zi e prita këtë çast. Këtu do flasim jo pa qëllim e lam atë suksesin më të madh të jetës së secilës prej vajzave që kam të ftuar sonte, atë suksesin më të madh që është familja e tyre, fëmijët që kanë. Edhe që presin, edhe që pret. Okej. Aman. Kështu që ja nisim dhe duke treguar pak nga historia e dashurisë, nga çastet që të kanë bërë të ndjehesh e lumtur, e motivuar deri pasaj te ardhja në jetë e djalit që i ka vënë vulën dashurisë tuaj. E mirë, me Kledin jemi gjetur pa u kërkuar fare. Nuk e kishim iden kush ishte njëri, kush ishte tjetri. Kledi Bahiti, ke dëgjuar ndonjëherë të flitet për historinë tënde të dashurisë? Ja, që edhe në stadium, që që bëj do me thënë, më dëgjon edhe mua që bërta se shaj e bëj atje, se nuk jam gjithë në kashë ndjeshme, kam dhe i anën tjetër. Po, një kredi, është tifoz? Në kampionatin shqiptar, jo, në këshu është me Milanin tifoz. Okej. Po, shqiptarin vjen aty kod në njerë bën oponens për mua. Por në ndeshjet e kumëtares? E vetëm e ndeshje që kemi parë të dy, ka që në derbi të rana partizani tani, ndeshjet të tjera, unë e kam pas një qikë shumë për ti kur në stadium me Kledin. Sepse, nga që stadium është habitat im, është shpia im, është, do me thënë, nuk është vëndi që i ditë gjdo cep, gjdo gjë. Ndjesia që mjep më transformon si individ, nuk kam më lidhje me këtë. Dhe unë me Kledin, do me thënë, imi një orë kretë rësësisht, unë i bëj një kërkes në follow për në Instagram, nuk di a fare asë që a këngësh kështë e bërë Kledi, asë që a kështë e fituar, asë që a... Një informacion, dhe më thënë, që kërë ja kam thënë... Po që të shtyu t'i bësh follow? Këtë nuk e di. Dhe këtë nuk e di... Unë në bajmën që kam qënë në krevat duke lexuar një libër dhe më vjen thjesht emri Kledi Bahiti. Po unë apë Instagramin një bën një kërkes këshu dhe vazhdoja me timen... Kledi më bën follow back dhe më shkruan. Shkruan me 2-3 mesaje, po lëm të pim dhe një kafë dhe gjitha shumë, po fi po të martë një. Ma me ka qënë ora një djetë e ca e darkës. I ke Mark Ledin, bëm një gjyre me makinë. Po vi po të martë tani. Po, jam madhe fare. Dhe i te më dërgoa të location në studio, Kledi e ka pas studio më tu pra njush. Okej. Vje marë edhe, nga të ikim për më gjyre, thashmë të gjotë, ikim në dajtë i thashmë se unë në dajtë i ki gjithmonë i thashmë se përqafoj Tiranën nga lartë, edhe aty kam vëndin tim i thashmë që mund të flasë lirë shumë, dhe me thënë është... E zeza e ka marë, ka që direkt në të... Baba, dhe aty, dhe me thënë, folim shumë gjatë, në u duksi ku kishim shumë vite që një eshim. Vërtet? Me Kledin jemi një omë në shtator, pastaj me hapa shumë të shpetë vendosëm që të sinim djalin e jetë. Në tre shkurtu nga më bërtesin e shtatzanis dhe kam qënë 4 javësh e shtatzan, dhe me thënë, i bëm skip shumë gjërave. Unë qithmonë kam menduar që me natyren time pa tjetër duhet jetoja me një artist. Vërtet? Ishim të dy, jemi të dy shpirtat e lirë. Unë kam pasur gjithë një dëshiren për të shkruar dhe shkruaja shumë. Dhe sigurisht që duhet të isha pa tjetër me një njeri që të kishte një bot kuptim të njëjt me mua. Dhe vetëm një artist mund të kishte një bot kuptim të njëjt.
Nuk e di çfarë bëri universi që na bëri të dyve bashkë, po shpesh qeshim dhe themi që në një jetë tjetër duhet kemi qenë patjetër bashkë. Ose do të jemi përsëri bashkë. Sepse ja kujtojmë, domethënë Kledi thotë, po bo, tim kujton Nelën, thotë atëherë. Kledi më kujton mua ca gjërat që lidhen me fëmirin, domethënë ca sekuenca. Tipare të gjyshit, të babit. Janë ca gjërat të jetuara më parë, sa që qeshim edhe, themon, ne mund të kemi qenë edhe motër e vlla më përpara, se zihemi aq shumë dhe debatojmë aq shumë, domethënë sa që kemi një marrëdhënie shumë të mirë me njëri tjetrin, gjëja vetme që unë vlerësoj te Kledi dhe tek raporti që kemi ndërtuar është që neve nuk i ndërhyjmë njëri tjetrit në asnjë zgjedhje të jetës tonë. Secili është i lirë të ndjekë ëndrat e veta. Kemi kuptuar dhe kemi pranuar që neve në këtë jetë mund jemi bërë bashk me shpresën që do të vazhdojmë përgjithmonë bashk, por jeta ka sfida dhe gjëra të ndryshme. Ne jemi dy individ të ndryshëm që në momente të caktuara të jetës mbase nuk mund të mendojmë dot më njësoj. Por e rëndësishme është që ne të dy të mbetemi shok të mirë, sido që jeta të vi, sepse kjo pastaj reflektohet tek djali, sepse përveç se jemi dy individ të ndryshëm, kemi të vetmen përgjegjësi të përbashkët, që është djali. Dhe është detyra që duhet bërë më së miri dhe që nuk pranon asnjë justifikim. Dhe që sigurisht e vendos nevojat e ti për para nevojave dhe dëshirave që kemi ne të dy si individ. Ne jemi, dhe me thënë, dy individ të ndryshë, që kemi shumë gjërat për bashkëta, kemi shumë gjërat të ndryshme, dhe që jetojmë në një harmoni me njëri tjetrin, kemi pranuar totalisht çdo gjë, se nuk janë kaq thjesht artistët për të jetuar, jo, se mos mendoni që që i kanë ato këngët e bukura Kledi, e kupton, po kanë. Jo, ato këngët e bukura un këtë do të thoja tani. Ato këngët e bukura Kledi, por është bota e brendshme. Se të ka ty motivin e ti kryesor. Dhe në momentin që një artist djalë ka një bashkëshorte, ka një fëmijë, ka një familje ku ndjehet mirë dhe i motivuar, ai absolutisht do bëj ato këngë aq të bukura sa jo më kohë e nisën e këngëve të tij të bukura. Këtë s'ma ka thënë e mira. Se s'ma ka bërë asnjë këngë mirë si fillim. Prit, mbas është ajo i radhës. Prandaj unë nisa ajo për të cilën po punon në Amerikë tani. Prandaj thash në fillim, liria që mua më kanë dhënë prindrit e mi, duhet pa tjetër të gjeja edhe në lidhjen bashkëshortore. Është e pa diskutushme dhe kjo pastaj na bën që ne të dy të ecim dhe të jemi shumë mirë sepse nuk kemi pengesë për njëri tjetrin, për kundrazi, ëndre edhe dëshire, edhe ku ka ëndra dhe dëshira që ne nuk ja kuptojmë njëri tjetrit. Ju vë mbështetni. Sigurisht sepse vendosemi në vendin e tjetrit, domethënë nuk ka asgjë të keqe që njerëzit të ëndrojnë ndryshe. Edhe pse je burrë dhe grua. Po Kledi është vërtet shumë e talentuar dhe ka një botë brendshme që Shqipëria ja kufizon pak sepse në Shqipëri ka qenë mundësit. Dhe për fatin e ti të mirë, ai i ka fituar gjithë çmimet e para. Kështu që ti thua i një gjë tani Kledit dhe djalit, që të mbetet një kujtim i bukur publik, po ti them edhe unë një gjë pastaj. Do ma lejosh? Patjetër. Thuaj ti e para një. Okay. I dashur Kledi Bahiti, të lutem, ktheu nga Amerika sa më shpejt, ose bëje kështu, shko dhe hajde, Tiranë Rogozhin, sepse kemi ca fëmijë që kanë nevojë për muzikë të bukur dhe cilësore. Please. Vazhdo. Jedi të lutem ktheu se u lodha me atë çunin tënde. Edhe kam nevojë që ta mbash pak. Po, në fakt nuk ka ndodhur asnjëherë që ne të kemi qenë larg për kaq shumë kohë. Për kaq shumë kohë, po bëjmë gati një muaj, në fakt. Edhe nuk e kishim thënë ndonjëherë njëri tjetrit se qëllon që shkruajmë një mesazh, ore më mori, më ka marr malli edhe për ju. Edhe do të them më ka marr malli vërtet, është një pjesë që nuk që më mungon aty në shtëpi, që kur ikë zgjë që në orën 6 mëngjesit që më urren ato çaste. Por Kledim të kam thënë edhe herë tjetër publikisht në fakt, që jam shumë e fat që jemi dy shok të ngusht, të mirë shumë, edhe nuk kam dyshuar asnjëherë që ti do ishe babaj
perfect për fëmijën tim, dhe që je babaj perfect për Gred, dhe që na ke krijuar mundësitë në familje, ose më ke krijuar mua mundësitë në familje, që unë të heq dorë nga puna ime, për të qënë sa më afër me djalin dhe për të shijuar më shumë djalin. Gjë të cilën ti nuk e ke shijuar, sepse të shdashur që të punosh në orë të zjatura në studio. Kështu që faleminderit që më ke kuptuar edhe më ke lënë të lirë të shijoj edhe mëmsin, edhe veten time, edhe të shkoj në stadium, edhe të rikthej me misioneve, të bëj Pejanën atë që kam ditur të bëj gjithmonë. Bukur. Kjo ishte një çast i bukur romantik që na duhej mbas gjithë këtyre momenteve. Nuk kishim momente të qartë tani, nuk qartë. Tash shkëlqen e tëra, di si je tani? Okej. Është momenti më i bukur kur gjon këto rrëfime të dashurisë nga njëra. E vërtet, nuk ka si dashuria dhe lum kush e investon ta ketë për një kohë të gjatë. Dashuria ime është shumë vjeçare. Okay. Është nga ato dashurit që nis që në adolescencë. Unë me bashkëshortin tim, ai ka qenë futbolist, është një ish futbolist, dhe ka qenë një dashuri futbolist. Ja pra që do lidheshe ajo pjesa e parë, e lam për tani në fund. Ka qenë një dashuri, kam hequr, do t'i tregoj tani. Ka qenë një dashuri fëminore, fillimi, starti, unë kam qenë 15 vjeç, ai 18 vjeç, me shikim të parë, ka ndodhur dhe puthja e parë. Ka qenë shumë si një lojë, ajo e fillimit. Si një lojë, gjërat moshës dhe më pas, ne pam drejtimet tona, ku jemi shkëputur për 4 vjetë. Vërtet. Dhe jemi ritakuar në mënyrë krejtë rastësore në Tiranë, kur unë kisha ardhur me studime, ai kishte ardhur në Tiranë, jeton të këtu për disa vitesh. Jemi takuar krejtë rastësisht prej mish të përbashkët dhe që aty u lidhëm dhe su zgjidhëm më. Janë të shkruar e gjërat. Me absolutisht me shumë sfida, sepse përgjatë viteve dashuria me format të ndryshme. Tashmë dashuria e nisur në atë moshë, sot është zgjeruar dhe është familja. Dashuria që ne kemi për familjen, për djalin ton, për njëri tjetrin, kjo është treshja, fotoja. Që shumë shpejt do të bëhet, po që shumë shpejt do të bëhet katër shef pastaj. Po, dhe këtu është udhëtimi i fundit që ne kemi bërë në Rom dhe kemi qenë në fakt katër, por pa e ditur. Nuk e dini. Edhe prandaj zgjodha këtë foto. Ashtu si shta edhe Pejana që një raport t'i rezistoj kohës, duhet të mbështesim njëri tjetrin në ëndra tona, në dëshira tona, të respektojmë njëri tjetrin, ndodhë që jo gjatë gjithë këti rrugëtimi t'i kemi këto karakteristika në lidhje, ne jemi përballur me sfida të ndryshme, sepse edhe mosha kur ne kemi nisur lidhjen tonë ka qenë shumë e re dhe në kërkim të vetes kishim dhe njëri tjetrin dhe gjithmonë gjatë këtij rrugtimi duhet përshtateshim edhe me qëllimet e tjetrit, edhe me veten, edhe me njëri tjetrin. Edhe me njëri tjetrin. Bukur. Por ja kemi dalë dhe dashuria për mua sot është bashkëshorti absolutisht, është djali, familja. E falenderoj dhe unë gjithashtu që më mbështet çdo ditë dhe është miku im më i mirë dhe uroj që të jemi deri në fund. I thua të dua shpesh? Unë apo ke qef më shumë të ta thot? Kam shumë më qef që të ma thon, kam shumë qef për vëmendje. Normal, si çdo vajz. Si çdo vajz. I them. Ja themi dhe sonte. Ja themi. Ja themi sonte. Edhe djalit. Ju dua të dyve shumë, jeni djemt më të rëndësishëm tjetës time, do t'jeni sigurisht mbreti dhe princi i familjes, edhe
më pas. Vini falenderoj shumë që më ke mbështetur gjithmonë dhe ke qenë shoku im më i mirë edhe unë. Edhe atëherë kur unë të kam mërzitur. Nuk është e lehtë flasësh për dashurinë e mira, si natyrshë që nuk janë fare romantike. Nuk themi të dua shpesh. E rëndësishme është ta ndjesh dhe ta kesh pranë vetes ashtu siç ti e do gjithmonë. Faleminderit. Bukur, jemi gati tani për rubrikën e fundit programit, e cila quhet Djem të jetës time, por edhe vajza mund të ketë sa të duash që vinë edhe ju përcjellin fjalë zemre. Djem të jetës time. Sa më shumë fjalë zemre për njerëzit që duam. Po këto nuk do të mungojnë tani të kthehen. Jemi gati tani të përballojmë. Në këtë moment edhe mund t'i mbani pak afër ato shamit. Na u bën të bërë të shtrenë. Okej, mirë. Atëre, do nisim me Pejanën. E nisim bashkë? Okej. E nisim bashkë. Më intrigoje shumë kërkesa e gazetarës se misionin tuaj sot. Për të folur për një marrëdhënie midis personazhit të ftuar tuaj dhe mua. Me dhe të drejtën, nuk e kisha menduar që një ditë do më duhej dhe madje publikisht të flisja për shoqen time më të re në kohë e në mosh. Dhe s'kisha si ta refuzoja, sepse dhe ne nuk e refuzuam asnjëherë njëra tjetrën. As kur ajo erdhi si nusja e birit tim, as kur nuk njiheshim, as kur nuk kuptoheshim, as kur mendimet dyshuese na mbushnin me frikë, as kur u bën nën e re dhe me të drejtën absolute mbi birin e saj. Por pritëm me durim e qetësi duke i dhënë kohë dhe hapësirë njëra tjetrës, derisa dal nga dal po kuptonim që mendimet, klishe, mbi të tilla marrëdhënie nuk kam pse të jenë të vërteta. Ose për ne nuk ishin të tilla. Te ne ndodhi ndryshe. Ne u bëmë shoqe. Sigurisht nuk e zgjodëm njëra tjetrën, por si dy gra, open mind, si që thoni ju të rejat, e pranuam dhe respektuam qënjen tonë në një ambient të përbashkët. Me nonën, motrën, vajzën, ta afron gjaku, dhe ti i do sigurisht pa kushte. Po kur në marrëdhënie si e jona, edhe duhesh dhe je shoqe, është shumë e veçantë. Jemi me fat besoj të dyja. Dhe për këtë jam e lumtur dhe krenare për veten si grua dhe për ty si vajzë. E di tashmë se koha televizive është e limituar, ndaj do të doja shumë të thosha ty. Të vazhdosh të jesh vajza krenare, e mençur, e forta me zemrën e butë, dhe në përmjet teje të gjithë vajzave që janë bërë në natëreja. Ti e dhe e bukur, ta thash në fund se e di që s'ka shumë rëndësi për ty. Ju dua të treve shumë. Ky ishte një mesazh, një audio që na emocionoi pafund të gjithëve si staf kur e dëgjuam. Kemi dëgjuar pafund fjalë të ëmbla nënash që janë absolutisht emocionuese, nuk diskutohet. Por një artikulim spektakolar. Nuk dua të them vjerë sepse e largoj, po të mami të Kledit. Kjo ishte realisht edhe për ne një surprizë që siç u emocionove ti tani me të drejtë, jemi emocionuar të gjithë ne në staf. Ndodh shumë rrallë në fakt që të jenë këto raporte mes nusës edhe vjerës. Nusja është investim dhe lumë kush e kupton. Vazhdojmë me... Ta bëjmë me rrallë surprizën tjetër. Do t'i kesh të gjitha tipa. Apo ta mbarojnë, okej. Ta mbaroj të qarën. Vazhdojmë me këto emocione. Ndjekim i tjetër. Ndjekim Pejana. Ti i shoku i babit dhe vajza e mamit. Një gjithmonë kemi qënë tre shokë. Por me ardhe një jetë të Gretit u bëm katër. Dhe me Kledin jemi pesë shokë. Ti e një vajzë që çdo prind do ta donte. Je një nën e përkushtuar, je një bashkëshorte shumë e mirë. Ti një vajzë e qeshur,
shumë e ndjeshme. Për janë, unë kam shumë për të folur, por minutazhi është i shkurtër. Mam, të duam shumë, të përqafoj. Jam e bindur që me sa vështirësi e ka bërë. Dhe e ka bërë aq bukur. Dhe sepse e vërtet domethënë që ne nuk jemi mësuar që të jo, nuk është puna nuk jemi mësuar, ka njerëz që jo, nuk e kemi bë, domethënë e kemi gjyer, thonë edhe të dua shpesh, edhe puthen e përqafon. E kemi bërë në heshtje i step. Kështu që e di me sa kishte qenë për babin njëherë, nuk kishte asnjë shans fare që dilte dhe të fliste dhe të thonë, nuk është e padiskutueshme. Tash i kemi një tjetër. Të them që tjetra erdhi vetë. Zemra ime, ndërkohë që unë bëj këtë video mesazh, ti je duke luajtur me një nga çunat të jetës tënde, me dashurinë më të madhe të jetës tënde. Ti je drita jonë, një zemër. Unë të dua pafund dhe do jem gjithmonë me ty kudo që ti të jesh. Je gjithçka, kemi ndarë shumë gëzime bashkë, do ndajmë çdo gjë bashkë deri në fund. Je një femër shumë e fortë, shumë e vendosur, shumë e zgjuar dhe ke çdo cilësi të mirë që më ndjen në tokë. Të dua shumë. Përshëndetje nga Los Angeles. Tu jemi në një budishte që daton prej vitit 1724, ku një vajzë me emrin Peyana ishte shumë e rëndësishme për një djalë me emrin Kleti. Ta të dy duheshin fort, por nuk e tregonin me fjalë ose me po e tregon me vepra. Kështu që për te shakave, më duhet të them që Peyana është shumë e rëndësishme në jetën time. Është ajo që më shton pusqeshjen dhe më jep atë sigurinë. Është një partnere që do doja të ishte kështu gjithmonë dhe mos ndryshonte. Ne unë besoj që ne të dy e plotësojmë mëse mirë njëri tjetër. Dua të dish që je shumë rëndësishme për mua dhe të dashurit dhe të kujdesurit për ty dhe për Gret më vjen mëse natyrshëm. I love you. All the best. E shikon pra që jo vetëm ti i the të dua sonte, po kemi dhe një buqet me lulin. Të shkojnë atje tash. Mbi atë fustanin e zi duket një mrekulli e vërtet. Edhe faleminderit. Logon e emisionit ton, të qëndisur nga Raimonda Kurti, unë dua t'i them, i them gjithmonë duararta e emisionit ton, që sjell për vajzat e ftuara gjithmonë këtë kujtim të bukur. Kujtime që mbesin gjithnjë. Mbesin për gjithmonë. Në shenj falënderimi për prezencën tënde. E mira për të mbyllë shkurtimisht, se e di që koha mbaron, dhe me thënë njerëzit që falen dhe që ishën aty pa diskutimi, janë njerëzit më të rëndësishëm të jetës time. Ledjen se nuk e caka as pak, unë nuk kam patur as motër as vla. Unë dhe ledja e mi kushryra të dyta. Por është njeriu më i rëndësishëm i jetës time. Shoqe, motër, kushërirë. Është gjdo gjë, dhe me thënë është njeriu që më nje më mirë se prindrit e mi, më mirë se çdo lloj individi tjetër në jetë. Dhe kam qenë shumë e fat që kam pasur në jetë dhe jam shumë e fat në fakt që jam rrethuar nga njerëz që më kanë dashur shumë dhe më kanë pranuar siç jam. Bukur. Faleminderit që ishe dhe që na përcolle. Faleminderit. Kaq shumë emocione të vërteta. Dhe jemi gati për surprizat e Tranquilës. Je gati? Gati, po jam e qetë, po më keni vënë për balë për janë sot që zbesoj se do ja kaloj në të qardhe në emision. Fillojmë me surprizën e parë për ty. E lexojmë? Jep, është një letër nga vllai.
Motra ime, e kam pak të vështirë të shkruaj për ty, sepse nuk e di a ka fjalë për të të përshkruar. Dhe nuk jam personi që shpreh shpesh ndjenjat, po për ty kjo është gjëja më e vogël që mund të bëj. Ti je gjithçka për mua. Ke qenë gjithmonë aty, në ditë të mirë dhe në ditë të këqija, dhe nuk je lodhur asnjëherë. Më kujtohet në shkollë që thoshin se nuk ngjajmë, e jemi të ndryshëm si dita me natën. E në fakt ti je dhe ke qenë gjithmonë ëngjëlli im mbrojtës, që më jep dritë. Të dua shumë dhe jam shumë krenar për gjithçka që ke arritur me vendosmëri dhe përgatitjen tënde. Dhe kur jo të gjithë kam besuar tek ty. Të uroj më të mirën gjithmonë dhe do të jem gjithmonë mbështetësi yt numër 1. Të përqafoj. Nuk ka bërë shumë. Dhe është një letër e shkruar me dorë. Me dorë, është një sepse... ngrohtësi që realisht është tamam nga shpirti i vllajt. Sepse ai pikturon dhe ka qenë një ndër ëndrat e tij, futbolli dhe piktura, dhe pikturën e vazhdon akoma. Është, ka qenë gjithmonë djali problematik në shkollë, prandaj edhe e ka përmendur, dhe unë kam qenë ajo nxënësja më e mirë e shkollës, dhe ai problematiku, dhe... Megjithatë, vëllai për motrën dhe motra për vëllain nuk i shikojnë këto problemet e notave në shkollë. U emocionova, e mira, dhe është njëri më rëndësishëm për mua, absolutisht. Bukur, ndjekim se ka ende, ndjekim. Hajë mami, gjo video është për të. Falenderoj Zotin që ti ekziston dhe për këshillat që me jep çdo ditë dhe të më japë gjithmonë. Që paci të dua shumë. Nuk mund të mungon të dhe djali. Po, mbyllja më e bukur. Dhe tani, për të mbyllur akoma dhe më bukur, ne kemi përgatitur një surprizë të vogël. Marim lulet, edhe një tullumbace që do të na tregoj, flasë për publikun kur them do të na tregoj, gjinin e bebit që pret qenkuila. Edhe... Të marë lulet, jepi ti vazhdo. Dhe do tjetë kujtimi më i bukur për bebin. Kujtimi më i bukur, realisht. Po, absolutisht. Atëherë e vendosim lulet. I vendosim këtu, po. Okay. Shumë ngjyra kështu të bukura sot. Kjo gjëje ndërkohë duhet shtuar me diçka? Okay. Atëherë është një moment solemn. Ju duhet të vini afër meje. Un e kam kështu fobik të shpuar me kësaj. Ta shpoj shumë në shtëpi nga ato lodra. Atëherë ne do të shohim se çfarë është bebi. Se mos, jo, më mirë ta mbaj unë. Okay. Apo ta mbash ti? Jo, s'ka problem. Se mund të tashi. Te treshi më thoni që t'jeni të përgatitur. Te treshi, okej. Okay. Një. Një. Dy. Tre. Wow! Dhe është një gocë. Dhe është një gocë. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Është një gocë. Është një gocë. Ma gjithikot më të mira të tua, të të shumë. Një është vajzë. E ardhë një është vajzë. E ardhë një është vajzë. Ne urojmë me gjithë shpirt që kjo bebushe e bukur dhe e ëmbël të vi në jetë e shëndetshme dhe ta doj fort mamin, babin dhe vllajin, ashtu siç ata e duan që tani. Faleminderit shumë për këtë kujtim, kaq të bukur që më bë, që ta kem gjithmonë. U mbuluam dhe nga ty një rozë, sa bukur, s'ki të ndodhur në njërë kjo në program. Dhe në këtë atmosferë të bukur, të një energjie që një ëngjël që është në barkun e qenkuilës do vi shpejt në jetë, e mbyllim këtë mbrëmje miq. Përcollëm emocione dhe frymëzim pafund. I falenderoj nga zemra të dyja vajzat shumë. Faleminderit për emocionet që kemi përjetuar sot, domethënë nuk faleminderit Ermira vërtet që nxorë një
anë tonë që ndoshta edhe mund të kishim nevojë ta flisnim edhe ta shpresojmë. Faleminderit juve. Është vërtet. Faleminderit mi që qëndruat edhe sonte. Një javë të bukur ju uroj me gëzim dhe realizime. Natën e mirë. Natën e mirë. Sa bukur.